Mitrovica, televizioni par chip në rajonin e Mitrovicës. Alo, a është shoku Rahman Morina aty? Ju jeni shoku kryetar? Si jeni, a jeni mirë? Apo e shikoni programin tonë? Nuk po shihet? Nuk është e qartë fotografia? Nuk është stabile? Po e dëgjoj, po lëviz? Do të bëjmë shumë shoku kryetar. Do të marrim masa me njëherë. Na falni, ju lutem. Duhet të lejmëroj me njëherë të duhet. Fotografia nuk është stabile? Nuk është e qartë? Po lëviz? Gjidja zanë, aman! Alo! Kur në është lidhja mëse nevojshme, dikush e ka zënë. Alo! Alo! Më e për drejtorin. Drejtorin më e për me njëherë. Kënë, shpaj! Alo. Një mbrëma shoku drejtor. Një mbrëma. Këtu një Dashamir. Po, s'ka rëndësi. S'ka nevojë të prezentohem. Qysh? Nuk doni të bisedoni me ata Dashamir që nuk prezentohen. Që shoku drejtor. Po, shumë rëndësi është. Qo mjerë? Ta, tuaj. Ta që po japin program në vitit 3. Kam dalë në hipa. Ka dollë kejtë në sërnisht, e ti përguat. Dare me men, po thrasin me telefon funksionarët, në një bërë dhe këtën matë marrën të thrasin. Ani, po shë e garrën me ta, po. Alo, drejtor, unë dëgjon, drejtor. Ha? A po. Dare me men, po prezentohet të daj buri dhe jëtë, këtu radio televizioni Prishtinës ta. Nuk ka këptim, po shku të tërë, nëse nuk jo ndalë turim e pa televizioni, maroj punë ati. Edhe ashtu po flitë shoku drejtor se diferencimi nuk ka marrë fund në televizionin tonë. Po, alo, qysh? Mos ave veshin? Êshtë viti i ri? Po, gjibre, bura, ma te përmon tepër. Qa? Të shikoj përmon time? Alo! Malshoj. Këta jam që bandë. Të gjithë jam që bandë.